Një peshkaqen rreth 3 metra i gjatë është kapur nga peshkatarët në veri të ishullit të Sazanit në Vlorë. Peshkaqeni i cilësuar nga peshkatarët si peshkaqen dhelpër, për shkak të bishtit të gjatë peshon rreth 200 kg. Re peshkaqeni bisht dhelpër që nuk është rast i parë gjendet kapet në ujërat tona, është në veri të Sazanit, rreth 3-4 milje nga bregu, të një madhësie tek 3 metra 3.3. Nga ekspertët biolog është një ekzemplar i vogël. Nuk paraqit rrezikshmëri, nuk u hyn në grupin e peshkaqenëve të rrezikshëm. Rastisht kishte rënë në grepat e peshkatarëve. Fatmirësisht, gjuetia e peshkaqenëve nuk është subjekti i peshkimit shqiptar. Peshkaqeni i dhelpër karakterizohet nga dinakëria. Ai noton në 70 metra thellësi në ujë.